Kosova feston këtë 17 vjetorin e pavarësisë dhe festimet janë shtrirë në të gjitha trojet shqiptare. Por për Tiranën, kjo 17 duket se ka qenë thjesht një ditë pushimi fundjavë. Në rrugët e qytetit nuk është ndier as pak atmosfera festive, ku kanë munguar edhe banderorat e rastit që mund të vijnë në evente të tilla. Qytetarët thonë se heshtja që pllakosi sot kryeqytetin shqiptar fakton se shqiptarët e Shqipërisë tregonin indiferent ndaj datave të tilla për shqiptarët e Trojeve, ndërkohë nuk hezitojnë të pranojnë se shqiptarët e Kosovës janë më patriotë dhe atdhetar. Sa ndihet kjo festë në Tiranë? Hiç fare. Kur e festojnë ata, e festojnë ne. Po si progra, a themi Shqipëri e madhe. Kosovarët janë më patriotë. Ne nuk jemi. Ky është ajo diferencimi. Në Tiranë shoh fasin lloj feste se ato ashtu ato takzën 10 vjetorin, inshallah 110 vjet bën. E manen, apo këtu nuk organizohet asjerë, jo, për këtë fest. Duket se nuk kemi atë vetarë. Shumë pak për ndihet, po më shumë duhet ishe bërë, me që është për 10 vjeçari parë, më shumë duhet ishe bërë. Jemi në qikin diferent, në vizje duhet kishe për 10 vjetore e Kosovës. Këtu është ndihet fare, po së ndihet se kur së ndihet qeveritarët, kush të ndihet? Kosovarët janë më nërëshë, janë madhë dhe thashën e. Me thanë drejtë, nuk e di fare atë punë. Që është dhe vjetori pavarësisë Kosovës, a? Po ndihet, po duhet më tepër. Kosova është shtrejt për ne. Kosova është Shqipëria. Ato vinë të duhet shkëmë dhe ne atje, ja ku është Kosova, afer është. Edhe janë njerës human, mikpritës. Ne për vete e ndjemi në shpirt. Ne ndjemi në shpirt. Edhe jemi shumë të lumtur që Kosova feston sot të 10 vjetorin. Atmosfera e festës së pavarësisë së Kosovës është ndjerë vetëm në pikën e kalimit kufitar të Morinit në Kukës, aty ku gjatë së shtunës kanë hyrë për në teritorin e Kosovës më shumë se 1500 shtetas shqiptar, të cilët duket si janë bashkuar festimeve që janë organizuar në Prishtinë apo qytetet e tjera të Kosovës. Por, këtë vit, ekspertët e kufirit thonë se numri shqiptarve që kanë marrë pjesë në festime ka rënë ndjeshëm.